Janë ku në spitalë, mjetë e transporti i kinema, por që fërë pëndodhë në Fransë me qimkat, prej disa ditë është insektet e vogla kanë arritur të përhapin panik dhe të alarmojnë qeverim franceza. Më kisë se vampirët, prazitët tani zënë tituit e partë të gazetave franceza. Akuma më alarmante, CNN por raporton një shpërthim të gjërë të insekteve në Fransë, më pak se një vit për alorave olimpika. Për balangësit në rritje, qeveria është e braktisur nga të gjithanët, të shdukun nga jeta e përdiqme që nga vitet 1950, këto insekte që urshen me gjakun e një riud, kanë bërë një rikthim triumfues në 30 vitet e fundit në vëndet në zhvillim për shkak që një stili jetese më në made zakoneve të konsumatorit si përdurimi sendeve të përdorura dhe rezistencës në rritjen dhe insekticideve. Në fillim të vjeshtë, Sqimka duket se kanë deportuar në gjdo cep të përdiqëmërisë të francesve. Në bisedat në përkafene në metron e Parisit, ku askush nuk abitet më kur she personin pran duke inspektuar se diljen për paraset Nuk mund të ndaloj së kruari, tani për tani ndihem si kur janë kudo, i thot një pasagjer e shoqe së saje cila shpërthe në të qeshura. Të pak të në dy shkolla në Fransë një goro infektuan dhe duhet të mbëleshin përkosisht, në Fransë në vërjore departamenti urgjensës një spitali duhet të zhvendosej për një dit pas ju zbuluan shpërthime të insekteve. Fotot dhe videot kanë vërshuar në medjet sociale që nga mesi i shtatorit, duke të reguar studentet që evakuohen nga auditori.